Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Jehona Bajrami Gashi. Mirëmbrëma të nderuar shikues, kjo është edicioni më i ri informativ në Tribuna Channel. Fillojmë të shohim bashkë titujt kryesor të këtij edicioni. Drenasi pa kryetar, KQZ e gatshme për zgjedhjet, pret vendimin e presidentit. Liderët takohen për kufirin, nuk arrin të merren vesh, ndahen të pakënaqur. Opozita e vendosur për zgjedhje të parakoshme, por i druhen dimrit. 7 vjet nga themelimi, kushtetuesja kritikohet në prag të përvjetorit. Në gjatë Demaku, nga sot nuk është më kryetari komunës Drenasit. Ai ka dhënë dorëheqje nga kjo pozitë një ditë pasi që gjykata apelit konfirmoi aktgjykimin e themelorës për 10 të akuzuarit në rastin e njohur si Drenica 2. Kështu, Drenasi pritet të futet në zgjedhjet e parakoshme. Nga sot në gjatë Demaku nuk është më kryetari komunës e Drenasit. Pos kësaj, ai ka dhënë dorëheqje edhe nga posti kryetarit të degës së PDK-s në këtë komunë. Demaku ka ofruar dorëheqjen e tij pas vendimit të gjykatës së apelit për vendimin e shkallës së parë të akuzuar kë dhe nën të tjerë për krime luftën e Drenicë. Ofroj dorëheqjen time si kryetari komunës dhe nuk do të vazhdoj të jem nga sot e tutje, për vetë faktin se tashmë është edhe i njohur edhe publikisht. Gjykata e apelit ka konfirmu vendimin e shkallës parë, për çka jemi akuzuar për krimi luftës gjatë vitit 98. Tashme ish-kryetari i komunës së Drenasit, Demaku, është shprehur se vendimi ndaj tyre ka qenë politik, në mungesë dëshmish dhe me një dëshmitar mashtrues. Tu nuk kemi të bëjmë me një gjyqësor, por kemi të bëjmë me një mision që merr vendime politike, për shkak se i gjithë grupi Drenicës, po flas te Drenica 2, 10 persona dënohen me një dëshmitar, edhe me një dëshmitar mashtrus, edhe dënoj i për nbi 50 vite burg, kur nuk kemi, absolutisht, kur nuk akuzohen që ka viktim, ka rast e tjere, po vetëm pse gjithë akuza bazohet në to se gjaja që njën e për dëshmitar dhe ka qenë i rohen me shuplaka, edhe është një vendim absurd që dënohen sot 10 persona, në grupin Drenica 2, po sigurisht që nuk përdu me paragjikua dhe Drenica nishë. Demaku ka falendëruar qytetarët e kësaj komune për mbështetjen, duke shprehur keqardhje nëse s'ka mundur të bëjmë shumë për ta. Pas dorëheqjes së tij pritet që presidenti Hashim Thaçi të shpallë zgjedhjet e parakoshme në këtë komunë. Ende nuk dihet se kush do të jetë kandidat për këtë post. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka të gjitha kapacitetet që ta kryejë procesin zgjedhor në komunën e Drenasit, kurdo që presidenti Hashim Thaçi merr vendim që të mbahen ato. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, ka thënë se KQZ është e gatshme ta kryejë obligimin e vet konform ligjeve të përcaktuara. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i gatshëm për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme në komunën e Drenasit. Kjo pas dorëheqjes së kreut të kësaj komune në gjatë Demaku. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, përmes telefonit i ka thënë televizionit se KQZ është gati për zgjedhje në komunën e Drenasit, kurdo që presidenti i vendos të shpallë ato. Po, unë më jam i gatshëm të organizoj zgjedhjet, varësisht nga ajo se kur presidenti i shpallë, do të bëjmë gjithçka që është e mundur që zgjedhjet të organizojmë ashtu siç parashëlli. Kryetari i gjashëm dhe ta kjetë vetëm pjesën e ndjesët të mandatit. Nga zyra, presidentit tha që nuk kanë dhenë informacione se kur ai do të shpallë zgjedhjet e parakoshme në këtë komunë. Megjithatë, sipas nenit një të rregullores zgjedhore, zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe zgjedhjet e parakoshme të përgjithshme dhe lokale shpallen nga presidenti i Kosovës në pajtim me nenin që përcaktohet për zgjedhje lokale. Sipas këtij neni, zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe të parakoshme nuk mund të mbahen më herët se 30 ditë dhe më vonë se 45 ditë pas shpërbërjes së kuvendit të Kosovës ose kuvendit komunal. Përkatësisht apo pas shkaktimit të rrethanave që kanë ndikuar në mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetarët e komunave. Tema për mbajtjen e zgjedhjeve në vend është riaktualizuar, madje mjaft seriozisht nga i pari i PDK-s Kadri Veseli.
E opozita mbajtjen e zgjedhjeve po e shem mëse të nevojshme, por i druhen dimrit. Opozita ka kohë që ka kërkuar zgjedhje të reja, por kjo temë është riaktualizuar pas një deklarate të kryetarit të PDK-s Kadri Veseli. Për opozitën këto zgjedhje janë mëse të nevojshme, ani pse nuk do të preferonin stinën dimrore për shkak të mundësisë më të madhe të manipulimit me vota. Donika Kadaj Bujupi nga lëvizja vetëvendosje e shesi mëse të nevojshme mbajtjen e zgjedhjeve sa më parë në vend, ndërsa pohon se mbajtja e zgjedhjeve pikërisht në stinën dimrore mund të shkaktojë skenar si në zgjedhjet e kaluara, kur u manipulua me vota. Mund të ketë edhe dyshime për arsyet e organizimit të këtyre zgjedhjeve në këtë fazë. Mirë po konsiderojmë që dhe do të angazhohemi që të zbatohet ligji dhe në mënyrë që të evitohen ato të cilat i kemi pasi skenare në vitin 2010, besa dhe në vitin 2007, kur zgjedhjet janë bërë dimrit, kur ka pas keqpërdorime të mëdha dhe kur nuk është zbatuar ligji. Për kohë të vështirë të mbajtjes së zgjedhjes në stinën dimrore pranohet edhe nga Ahmeti Sufi nga Alianca për Armërinë e Kosovës. Por sipas tij është mirë që sa më shpejt të mbahen zgjedhjet dhe të shpëtohet vendi nga kjo situatë. Për atë jemi përgatitur për zgjedhje dhe në çdo moment që mund shpallen ne jemi të gatshëm të dalim në zgjedhje. Për kohën normalisht që periudha e dimrit është më e vështirë për të mbajtur zgjedhjet, por megjithatë më mirë është të mbahen zgjedhjet dhe të shpëtoj vendi sa më shpejt nga kjo situatë. Do të ishte mirë që të ndrohej ligji mbi zgjedhjet, për shkak se ka nevojë për një freskim të ligjit në mënyrë që të ketë demokraci sa më të madhe në Kosovë. Zafer Berisha nga Nishma thotë se sistemi zgjedhor gjithmonë është kritikuar më të drejtë, e pikërisht në stinën dimrore mundësitë për manipulim janë më të mëdha. Ka hapësira për manipulim si që është manipuluar edhe deri tash. Dy partitë më dhaja pavarësisht se kanë pas një marrëveshje me ndërmjetësime dhe të ambasadorit Amerikan kur është bërë aty fitë e jajoka së bërë presidente që më bërë reform në ligjën zgjedhor, këta me qëllim nuk e kanë bërë. Opozita u thëmbua dje nga krye parlamentari Veseli, duke thënë se me këtë opozit, pushteti aktuali PDK-s dhe LDK-s mund të vazhdoj qeverisjen edhe për 50 viteve të tjera. Me 2-3 fjalë pasi është një mesazh i tillë është dhënë në emisionin Fakt Plus nga ana e deputetit të PDK-s Shukri Buja. Ai ka thënë se është i tharë që parashkuarjes së vendit në zgjedhjet e parakoshme të amandamentohet ligji për zgjedhje. Ai dha edhe një kohë se kur mund të mbashin këto zgjedhje. Arrestuar dhe në bazë një urdhë arrestit... Deklarata e kryetarit të PDK-s, Kadri Veseli, për zgjedhjet e parakoshme, është parlamentim për kryeministrin Mustafa, se në rast se nuk reflekton sidomos përsa i takon zhvillimit ekonomik. Atëherë rrezikshmëria e votbesimit të qeverisë është e arsyeshme. Kështu u shprehu në emisionin Fakt Plus me Leutrin Berishën, deputeti i PDK-s Shukri Buja. Ky i fundit thotë se në zgjedhje nuk është mirë të shkohet pa amandamentim të ligjit zgjedhor. Megjithatë, sipas tij, nëse nuk ka një marrëveshje me spektrit politik për këtë çështje, atëherë fundi nëntorit mund ta gjej vendin në zgjedhje. Realisht zgjedhjet o duhet të merret vendime në mbledhjen e parë të parlamentit, sepse e dim që jemi në fund tetorit dhe 40 ditë janë me ligj që të organizojmë zgjedhjet e jashtëzakonshme, ose duhet të shkojmë në rrugën tjetër që ne të marrim me vendim për zgjedhjet e jashtëzakonshme, si për ato të mirë me vesh partitë politike me zveti, ta amandamentojmë ligjin e zgjedhjeve, apo ta rregullojmë infrastrukturën ligjore për zgjedhjet dhe pastaj shkojmë zgjedhje. Buja vlerëson të pa kuptim vazhdimin e qeverisjes nëse një koalicion qeveritar nuk i ka votat e mjaftueshme për të votuar një projekt ligj i cili është ndërlidhur me vizat. Në këtë intervistë ai ka folur edhe për draft deklaratën për liberalizimin e vizave, cila do të jetë pikë e rendit të ditës. Seancë do të jenë apo na janë paraqitur për seancë në pikën për deklaratën, janë katër deklarata apo katër forma të deklaratës. Njëra është e Komisionit për Politikë të Jashtme, që janë të opozitës, tjetra është e vetëvendosjes, një është e Nismas dhe një është e Aliancës për Armërinë e Kosovës. Deputeti i PDK-s ka thënë se pozita dhe opozita duhet të lëshojnë peng nga qëndrimet e tyre dhe të mos i mbajnë peng qytetarët për sa i përket liberalizimit të vizave.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se çështja e të pagjeturve duhet trajtuar si çështje humanitare dhe ka kërkuar që politika në Serbi të jetë pjesë e zgjedhjes të mos mbetet dhe mëtutje si pengesë. Këto komente, presidenti Thaçi ka bërë gjatë takimit që zhvilloi me kryesuesin e Komisionit Qeveritar për Personat e Zhdukur, Prenk Gjetaj. Thaçi i rithekësoi se mbetet i përkushtuar që sa më shpejt mbyllet kjo çështje ndjeshme, e cile ende sjell dhëmbje te qytetarët. Nga ana tjetër, Prenk Gjetaj, sipas komunikatës së lëshuar për media, e ka informuar presidentin Thaçi se deri ku ka arritur puna e komisionit dhe për pengesat kryesore në punën e tyre. Shumë vjeçare, shumë njerëzve, gjitha institucionet vendit në nivel qendror. Liderët e pozitës dhe opozitës nuk kanë arritur të merren vesh për atë që ishin mbledhur në një tryezë të përbashkët. Ende nuk ka një konsensus mes këtyre paleve për çështjen e kufirit me Malin e Zi. Pa ndonjë marrëveshje, ka përfunduar takimi ndërmjet kryeministrit Isa Mustafa me përfaqësuesit e opozitës në lidhje me marrëveshjen që përcakton kufirin me Malin e Zi. Kështu ka thënë Jakup Krasniqi pas këtij takimi, duke shtuar se vetmja çështje e diskutimit ka qenë rishikimi i marrëveshjes, por pozita nuk pranoi të rishikohet. Vetmja çështje që ku është diskutuar ka qenë rishikimi i marrëveshjes. Dhe pozita nuk ka qenë e gatshme me pranuar rishikimin e marrëveshjes. Në takim pjesëmarrës ishte edhe ambasadori amerikan Greg Delevi, si dhe shefja e zyrës e bashkimit evropian në Kosovë, Natalia Apostolova. Para përfundimit në shajnë revolte, ka lëshuar takimin kreju aleancës për ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Jo, s'kem kushtin, a kem kërkes, mu zgjedh drejt demarkacionit. Isa Mustafa sot kretë si Murat Meha, mas një viti, e një i ta bisec, mu i ta me eduru të vengu. Lideri Lëvizjes Vendosje thot se në takim janë paraqitur për të dakorduar, por sipas tij pozita ndryshoi mendim brenda 12 orëve. Në fakt që ndodhë sot është që një deklarat për bashkët, një tekst për bashkët deklaratës për cilën ka pas një diskutim për mes Naim Rashidit Tashe Niku. Sot kemi ardhur me mendimin se do të nënshkruhet ajo, me qenë se ka pas një dakordans nga përfaqësuesit dhe subjekte politike. Një për sot kishë ndryshuar që ndërim koalicionin qeverisës, ka shi tekstit pasve deklarate dhe rjedhimisht nuk arritëm që të nënshkruhen deklaratë. Si pas dhënësit e qeverisë e Kosovës Arban Abrashi, partitë opozitare shtua një fjalë. Por ajo që ka pasht dje dhe sot, do më thonë një fjalë shtes, që të rishqyrtohet, por e mira gjithësaj është që ne do të vazhdojmë të punojmë në grupe të ekspertve, grupe të dyta teknike, të rezultarim në konsensus plotë, rrëdhënisht të arim edhe mandisht. Takimi për çështjen që po mban pezull liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës ka zgjatur rreth një orë, derisa ekzekutivi beson se via kufitare sipas marrëveshjes aktuale është shënuar saktësisht, sipas opozitarëve dhe një pjesë e deputetëve të pozitës, thonë se me marrëveshjen aktuale po humbet territori i Kosovës. Gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës do të kremtoj nesër vitin e 7 gjyqësor me një ceremoni solemne. Por një dit para përvjetorit të saj, kushtetuesja ka marrë disa kritika. Një dit para kremtimit të 7 vjetorit të themelimit, gjykata kushtetuese ka marrë kritika të shumë të nganjos të qështjeve kushtetuese. E ndikuar politikisht si pas tyre gjykata kushtetuese nuk e ka arsyetuar në plotni misionin e saj. Profesori së drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu tha se kjo gjykat disa raste nuk i ka realizuar fare ose i ka realizuar me vonesë. Nuk duhet veqoj raste, por dihen që disa vendimet kësaj gjykate thjeshtë nuk janë realizuar asë njëherë, ose janë realizuar me shumë vonesë, ose janë realizuar pjesërisht. Pra marë në tërsi, suma sumarum, del që kjo gjykat do duhet të ketë përkushtim shumët më, seriozitet punës shumë tepër, profesionalizëm dhe panshmëri politike, pra asnjësi politike, maksimale në mënyrë që ta fitoj kredibilitetin në punën e saj në të ardhmen. Për njohësin e çështjeve kushtetuese Riza Smaka, kushtetuesja ka pasur gjasa për t'u afirmuar si institucion, por nuk e ka bërë këtë gjë. Smaka thot se ajo shpeshherë në vend të dispozitave kushtetuese ka zbatuar preferenca, rekomandime politike ditore. Deri sot me punën e bërë nuk ka forcë për të mburë, por dëshirojmë që tani e tutje të bëjmë punën që u ka besuar se gjykatësit e gjykatës kushtetuese janë shumë të privilegjuar. Kjo gjykatë nuk është reguar e pavarur në vendimet e saj, nuk e ka shfrytzuar benefitin që ja ka sankcionuar kushtetuta,
që të jetë pavarur nga shtresat politike, ka punuar në harmoni me interesat politike ditore dhe ka dhënë shpjegime e vendime të paqëndrueshme juridikisht. Të gjitha vendimet që kanë qenë në harmoni me politika ditore jo me kushtetutën nuk kanë mundur të ishin të drejta. Gjykata kushtetuese nesër do të kremtoj vitin e 7 gjyqësor me një ceremoni. Në këtë ceremoni pritet të marrin pjesë udhëheqësit më të lartë shtetëror, përfaqësues të akredituar të misioneve diplomatike dhe të organizatave ndërkombëtare në vend, si dhe delegacionet e nivelet më të lartë të gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, Maqedonisë, Turqisë, Kroacisë, të Portugalisë, Bullgarisë, Malit të Zisë dhe gjykatës së lartë të Shqipërisë. Organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s dhe partijë politike kanë reaguar duke shprehur indinjat dhe pakënaqësi ndaj vendimit të gjykatës së apelit ndaj rastit Drenica 2. Sipas tyre, po tentohet degradimi luftës së drejtë dhe të pastër të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Reagimet të shumta kanë pasuar vendimin e gjykatës së apelit pasi një ditë më parë kanë ndryshuar aktgjykimin e gjykatës themelore të Mitrovicës, duke ndryshuar dënimin për veprën penale në vazhdim të kryer në bashkryerje për të pandehurit Jahir Demaku me 6 vjet burgim, Sulejman Selimit me 7 vjet burgim, Isni Thaçi me 6 vjet e 6 muaj burgim dhe Zeqir Demaku me 6 vjet burgim, ndërsa është konfirmuar dënimi për 3 vjet burgim për të pandehurit Agim Demaj, Fadil Demaku, Nexhat Demaku, Selman Demaj, Driton Demaj dhe Bashkim Demaj. E kundër këtij vendimi janë parti politike dhe organizata veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dega Partisë Demokratike të Kosovës në Drenac ka shprehur pakënaqësi me rastin e dënimit të gjykatës së apelit ndaj grupit Drenica 2, duke thënë se ky vendim është i montuar politikisht dhe ka për qëllim denigrimin e luftës së drejtë UÇK-s. Këto vendime plotësojnë dhe apetitin e pangopur të Serbisë, e cila po vazhdon fatkeqësisht që vizualisht të ndikojë në drejtsinë e vendit tonë, ndërsa ky e fundit po mundohet që përmes tyre dëmeve pas një fakt të barazojë fajin ndërmjet luftës së Kosovës dhe atë të Serbisë. E kundër këtij dënimi të shkallës së parë ka reaguar edhe organizata veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. OVL UÇK-s nëpërmjet një komunikate për media shpreh indinjatën për dënimin e ish luftëtarëve të UÇK-s. Sipas kësaj organizate, kjo dëshmon se ka përpjekje të vazhdueshme për kriminalizimin e luftës lirimtare, ndërkohë që sipas tyre po amnistohen krimet dhe gjenocidi që e shkaktuar nga pushtuesi. Për më shumë se një dekadë ishin dëshmitar të dështimit total të drejtësisë ndërkombëtare, e cila përmes mekanizmave të ashtu quajtur të drejtësisë vazhdimisht organizoi komplote kundër luftëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Thuhet në reagimin e tyre. Ndërsa Levizja vendosje vendimit të gjykatës e apelit në rastin Drenica i ka quajtur skandaloze dhe pjesë e fushatës denigruese ndaj UÇK-s, sipas kësaj subjekti politik, kjo fushatë ka për qëllim përfundimtar përgatitjen e kushteve për krimin e gjykatës speciale. E në gjykatën themelore të Prishtinës sot janë parashtruar edhe dy aktakuza. Këto akt akuza kanë të bëjnë me grupin e organizuar kriminal në përbërje shqiptare dhe sërbe të Kosovës, i cili udhëheqet nga ish deputeti Azem Syra. Një prokuror ndërkombëtar i Prokurorisë Speciale të Kosovës ka parashtruar sot dy akt akuza në gjykatën themelore të Prishtinës. Sipas një komunikate të lëshuar për media, bëhet fjalë për grupin e organizuar kriminal në përbërje shqiptar dhe serb të Kosovës, i cili udhëhiqet nga ish deputeti Azem Syla. Sipas kësaj komunikate, në akt akuzën e parë akuzohen 22 të pandehur, ku janë rënditur 46 pika të akuzës për vepra penale për krim të organizuar, pastrimi parave, marje e mitos, mashtrim i rënd, mashtrim në detyrë, nxjerrje të vendimeve gjyqësore të kundërligjshme, keqpërdorim i pozitës zyrtare, si dhe legalizimi i përmbajtjes së falsifikuar dhe evazion fiskal. Kurse në akt akuzën e dytë akuzohen 17 të pandehur për pastrim të parave. Sipas njoftimit nga prokuroria, ky rast ka të bëjë me një grup të organizuar kriminal të strukturuar, me hierarki të organizuar dhe afatgjatë, i cili ka privuar Kosovës pronat shoqërore. Palë të dëmtuara në këto vepra penale si pas komunikatës janë buxheti shtetror i Kosovës dhe familjet serbe të Kosovës, të drejtat e të cilve mbi parcelat e tokës ishin keq përdorur nga ky grup i organizuar kriminal. Udhëheqësi pretenduar i këtij grupi Azem Syla, ish deputet, ishte arrestuar me 29 prill të këtij viti dhe vazhdon të mbahet në paraburgim, njësoj si edhe dy të pandehur të tjerë. Tre të pandehur të tjerë aktualisht janë duke i vuajtur dënimet me burgim për shkak të veprimtarive kriminale të mëparshme.
Investimet e huaja kanë rënë dukshëm krahasuar me vitin e kaluar. Ky konstatim është nxjerr sot në kuvend gjatë raportimit të ministrës së tregtisë Hikmete Bajrami para antarëve të Komisionit për Zhvillim Ekonomik. Bajrami u përball me shumë kritika, por ajo tha se MTI-ja nuk është përgjegjësia vetme për investime. Vetëm gjatë periudhës janar korrekt të këtij viti, investimet e huaja kanë shënuar 122.6 milion euro, përsa kohë që shtetet që kanë investuar më së shumti janë Turqia, Zvicra, Gjermania, Shqipëria dhe Shqipëria. Mirë po kjo gjendje investimeve është dukshëm më e keqe e krahasuar me periudhën janar-qershor të vitit 2015. Cu investimet e huaja kanë qenë 163 milion euro. Ministria Hikmete Bajrami gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Zhvillim Ekonomik ka folur për zhvillimin në fushën e veprimtarisë të ministrisë në realizimin e prioriteteve në aspektin buxhetor për këtë vit dhe vitin e ardhshëm. Me tekst të veçantë ka folur edhe për projektin e Brezovicës. Thjesht të nderi ka dështu për shkak të mos përmbushjes financiare nga ana investitorit. Gjyri që ka mund të ketë ndikim edhe mund të ketë edhe në të ardhmen, po ka mund edhe ketë besoj që nuk mund të ndalojmë asun edhe asju. Ajo tutje theksoj se përgjegjëse për ambient të biznesit nuk është vetë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, por janë edhe 7 ministri të tjera. E thatë që janë 3 indikatorë të cilët deputetve ju interesojnë është rritja ekonomike, eksporti, rritja prodhimit vendor, përmirësimi bilancit tregtar, punësimi dhe të tjera. Bajrami tha më tej se për cilësinë e derivateve nuk qëndron se nuk është bërë asgjë në këtë drejtim. Vetëm brenda këtij viti ajo tha se janë bërë 380 librime të derivateve. Kryetari i Komisionit Muhammed Mustafa nga radhët e LDK-s theksoi se Kosova ka probleme ekonomike me Serbinë, duke filluar edhe me tregti, sepse sipas tij nuk është normale që eksportet vjetore me Serbinë të jenë 15 milion euro, kurse importet të janë mbi 300 milion euro. Mustafa kërkoi të merren edhe masa reciprociteti, me që është e nevojshme. Natyrisht që ne kemë disa probleme ekonomike me Serbinë tu fillu dhe tregtia, sepse nuk është normale që eksportet vjetore në Serbi të jenë 15 milion, në Shqipëri të jenë 14 milion, edhe pse edhe në Shqipëri eksporti jonë atje për rritë. Deputetin nga PDK, Raif Qela, tha se Ministria Bajrami ka dhënë zotimin qysh herën e parë kur ka qenë në komision, se do të përmirësoj dukshëm punën në këtë ministri dhe nuk ka dyshim se janë bërë hapa të duhur në këtë drejtim. Mirë po si pas ti, ka dhe fusha të cilat kanë vazhduar të ngecin, si që është fusha e cilësisë të derivateve. Deklarimet tuaja publike ishin se do t'i largoni trupat inspektuese të cilat vetëm bëjnë përshkrimin e analizave dhe nuk bëjnë asnjë vlerësim të konformitetit në kufi. Akoma është kështu gjendja. Mirë po për deklaratat e Qelës për fushën e derivateve, reagoi menjëherë Ministria Bajrami, duke i thënë deputetit Qela se pas kanë bashkëpunim të ngushtë me kryetarin e shoqatës së naftëtarëve, Fadil Bajrami. Mirë po Qela mohoi të jenë takuar ndonjëherë me Bajramin. Ministria Bajrami tha se sfidë për Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë është buxheti i vogël. Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale ka prezentuar sot analizën mbi gjendjen e përgjithshme buxhetore dhe linjat e operimit të komunave në raport me shpenzimet e buxheteve. Me këtë rast u rekomandua që Ligji për Financa Lokale të rris autonomin fiskale të komunave si dhe të bëhet një analizë për ligjet primare dhe sekondare në funksion të harmonizimit të kompetencave me financa. Instituti Kosovar për Qeverisje Lokale ka prezantuar sot analizën mbi gjendjen e përgjithshme buxhetore dhe linjat e operimit të komunave në raport me shpenzimet buxhetore. Gjatë këtij prezantimi, drejtori ekzekutiv i Institutit Besnik Tahiri tekst të veçantë i dha aspektit krahasues të trendeve buxhetore dhe perspektivën zhvillimore të tij. Fillimisht u theksua se Ligji për Financa Lokale dhe ligjet që rregullojnë pushtetin lokal janë rrjedhoj e procesit të decentralizimit nga viti 2008. Për shkak të qasjes së lartë dhe të thellë të mbikëqyrjes dhe monitorimit, këto ligje janë cilësuar si mjaft praktike në atë kohë, si nevojë e monitorimit dhe mbikëqyrjes. 8 vjet pas ky ligj, mirë po edhe ligjet të tjera që trajtojnë financimin, respektive zhvillimin komunal, duhet të trajtohen, respektive duhet të rishikohen, për shkak se edhe ky ligj, pra ligji për financa lokale, mirë, por edhe ligjet tjera, një farë forme komunën janë duke e trajtuar si një nxënës të dobët. Besnik Muçaj, menaxher i programeve në KLGI, ka thënë se një element shumë i rëndësishëm është se pothuajse 100% e të hyrave vetanake të komunave shkojnë në investimet për kompanitë regjionale ose kompanitë tjera privat. Shumë raste kemi
kur komunat ndërhyjnë tek deponit regionale dhe paguajnë borxhet e kompanive të mbledhjes mbeturinave. Kemi raste ose shumica raste shkojnë kur komunat investojnë në infrastrukturë të ujësjellësit dhe si e tilla infrastrukturë kthehet në pronë të ndërmarrjes ose ujësjellësve regional dhe në fakt ujësjellësit ose kompanitë regionale nuk i kthejnë asgjë për kundërpesh komunës. Rekomandimet paraqiten si në vim. Ligji për financa lokale të rrit autonomin fiskale të komunave, të bëhet një analizë për ligjet primare dhe sekondare në funksion të harmonizimit të kompetencave me financat. Qarkoret buxhetore të përshtaten kohës, duke u kthyer në mekanizëm i zhvillimit të qëndrueshëm. Të shikohen mundësitë të reja të financimit dhe që procesi i hartimit të ligjit për zhvillim të barabartë regional të ketë parasysh zvoglimin e hendeqeve zhvillimore regionale. E në Gjilan kishte për të ngrënë, darka e lamës së shëndruar në një tradit edhe për komunën e Gjilanit, e cila sot për të tretin vit radhazi, ka organizuar këtë dark me prodhime të shumta vendore. Një tavolin me ushqime të bollshme e me shumë prodhime vendore ka mbledhur rreth vetes prodhues qytetar dhe klasën politike të Gjilanit. Darka e lames e organizuar nga kjo komun ka përquar të njëjtin mesazh si dhe darka presidenciale e lames që vendi të ketë të mira dhe bujqësia të ketë zhvillim. Në fjalimet falenderuese të kësaj darke nuk mbeti pa u përmend presidenti historik Ibrahim Rugova, i cili njihet si krijues i kësaj tradite. Jam shumë i nderuar sot që jam në mesin tuaj në shënimin e festës tradicionale të falënderimit darka e lames, e cila për mua paraqet njëkohësisht edhe emocion të veçantë, sepse lidhet edhe me themeluesin e shtetit të Kosovës, doktor Ibrahim Rugova. Niko Qiri i kësaj darke, Lutfi Aziri, ka thënë se kjo sofër është vetëm një mozaik që dëshmon punën e një vitit të njerëzve të Gjilanit e që i bën ata të jenë shumë krenar. Kjo sofër e bereqetit është vetëm mozaik i bereqetit ton edhe i punës të madhe që bujqit për e familjarët dhe njerëzit që punojnë në komunën ton kanë arritur në aktivitet që neve në bënë krenar. Kryetari Haziri në këtë takim kishte të ftuar special 11 përfaqësues komunash të BE-s të grupit për Ballkanin Perëndimor. Kryetari tyre shprehu falënderim për mikpritjen gjilanase, duke shtuar se beson që në një të ardhme të afërt ata të jenë pjesë e Evropës. Unë jam falendërues për gjithë këtë tavolinë të bukur. Unë ju inkuaroj që të mbani traditat e juaja. Vazhdoni ato dhe sjellni bashkë me veten në BE kur të jeni pjesë e saj në një të ardhme. E prodhuesit që morën pjesë në këtë dark u shprehën të lumtur për mundësinë e promovimit të produkteve të tyre. Policia e Kosovës gjatë 24 orëve të fundit ka arrestuar 27 persona për vepra të ndryshme penale. 4 nga të arrestuarit akuzohen për trafikim me njerëz. Policia e Kosovës, konkretisht Drejtoria për Hetimin e Trafikimit me Qenje Njerëzore, ka arrestuar 4 persona të dyshuar për veprat penale, trafikim me njerëz dhe shërbime seksuale. Si vazhdimsi e hetimeve intenzive nga njësitet relevante policore, sot është arritur të identifikohet edhe i dyshuari i 5 me radhë me dyshimin e bazuar për përfshirje në të njëjtin rast të trafikimit me njerëz. Me këtë rast janë identifikuar edhe 2 viktima të mitura, të cilat dyshohet se janë shfrytzuar nga të dyshuarit e arrestuar për shërbime seksuale. 2 viktima pas intervistimit janë trajtuar si pas procedurave standarde të veprimit për asistim dhe mbështetje të viktimave. Lidhur me këtë rast, me vendim të prokurorit, 4 të dyshuar janë dërguar në mbajtje për 48 orë, kurse e dyshuara e mitur është dërguar në mbajtje për 24 orë. Policia ka raportuar se gjatë ditës një shtetas i Shqipërisë ka pësuar lëndime të rënda trupore, pasi që dyshohet se gjatë kohës sa ishte duke punuar në një ndërmarrje ndërtimore, në rrethana të panjohura ka rënë nga katet e larta të një objekti. Lidhur me rastin është njoftuar edhe prokurori, ndërsa njësitet policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe janë duke hetuar rastin. Policia ka raportuar edhe për një sër vjedhjesh, zënkash dhe posedim narkotikësh. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, policia ka arrestuar 27 persona, 23 prej të cilëve janë ende në mbajtje, ndërsa për shkelje të rregullave në trafik janë shqiptuar 599 tiketa.
Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Agjencia Kombëve të Bashkuara për Refugjat UNICEF thotë se 3740 migrant potenciale kanë humbur jetën në detin mesdhej deri tash këtë vit. Gjatë gjithë vitit të kaluar, numri i migrantëve të vdekur në përpjekjet e tyre për të arritur në vendet e Bashkimit Evropian ishte 3771 persona. Zëdhënës i UNICEF-it William Spindler tha sot se numri të vdekur deri tash këtë vit veçanërisht është alarmues. Kjo gjendja më e keqe deri tash ndonjëherë kemi parë në mesdhej, u tha Spindler gazetarëve në Gjenevë. Në vitin 2015, më se 1 milion njerëz janë përpjekur të kalojnë nëpër detin mesdhej, ndërsa këtë vit deri më tash numri është mbi 320.000. Lebanon, Jordan, Kenya. Mali Zi ka vazhduar sanksionet Rusisë deri në 15 mars 2017, ka bërë të ditull Këshilli i BE-s. Në një kumtes në faqen e tij në internetit, Këshilli thotë se 5 vendet janë bashkuar këtyre masave. Përveç Malit të Zi, masave janë bashkuar edhe Shqipëria, Lehtenshtani, Norvegjia dhe Ukraina. Shtetet do të garantojnë se politikat e tyre kombëtare do të përcjellin vendimin e Këshillit. BE përshëndet këto obligime, thuhet në kumtesën e Këshillit të Bashkimit Evropian. Të nderuar shikues, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkëmbrëmje.